Nuk është patriotizëm kjo çka po ndodh. Asë nuk e besoj si ndimon Kosovës. Edhe në qëse është pretekst marveshët cilat janë në nshkru në Bruxell, betë fakti si opozita nuk po në lejon mundësin që të gjithë ne së bashkë të shprehim edhe rezervat, edhe pak nacit, po edhe për krajnë që i kemë për marveshën e Bruxellit, të regon se vërtet kam një shqecim si nuk ka të bëjt drejt për drejt asë me marveshën në Bruxell. Funksionale ka shqetuar projektizit dhe kuvendit ja ka rekomanduar miratimin e ti. Me pa kartel, bëjnë gjatë dhe gjatë vota, kuvendit miratimin. Kemë shpet me parem këtë leqë. Falemderit, grupi parlamentar e lidhët dhe nxitjes e investimeve. Krijohet një leqë i cili do të mësoj leqësim për qasjen e finansat e mikrondërmarjeve, ndërmarjeve të vogla të mesme dhe kjo është një moment të ri në këtë sferë. Në trajtimin në mëtejnë, deri në aprovim, në vëmendje, deri në vëmendje të veçantë duhet të kushtohet përgjegjësis, për pagesë, mosu falë, mosu pekatë. Duhet të rishikohen normat e kur një bankës të kvalifikuar që të pretendoj. Po aktu duhet të shërojë qërkja dividendës dhe përfitimeve në bazë të këti fondi dhe natyre e këtë përfitimeve. Komisioni pa gjyëtimit pare projektisit për themelimin e fondet për sëmohën me garanci kreditore. Aprovejt. Falemderit. Juftoj që të votoni me dorë. Kush është përë? Kush është përë? Miratot projektizi për themelimin e fondit. Blocking the parliamentary life in Kosovo because in order to reject what the government signed. And we ask the government to withdraw its signature from the agreements, recent agreements with Serbia, especially this about creation of establishment of the Serbian Association of Municipalities.